Sëm, prej minutit parë, prej kur hyn çifti që e përzjedhin për shembull dhe përzjedhin një kong vet, zakonisht ashtu bëjnë. Edhe në momentin që i përfundon ajo kong, qoftë huj, qoftë dendore, balad, ose ka rasti që edhe ju këndojt let, një, unë i thom, nuk ka mul, dasë më është e juja, nuk ka mul. Edhe me një herë filloj... Atmosferën, kong popullore, kryesisht? Kong popullore, kong mirëfillta popullore, atmosferike, na kemi me mija kong shqipe që bojnë atmosferë. Unë e kom një parim talava nuk në indosëm, ato e kom përcaktu qysh në fillim të karierës, dhe nuk ka nevoj me këndu ato, për shkak se ata që kanë qenë dosmat e mija e din se qfar atmosfere zjarë bëhet në dosmat ku unë e këndoj, edhe do më tonë bëhet me kong mira shqipe, me kong që jemi rrit në atë gjithë, me kong që dasmat tona jo mbu përjetësisht, ku përton përjetësisht, edhe para 20 vjetë jo mbu me këto kongë dasmat, edhe para 30 vjetë, kangëtorët e mdhajs, për shembull, si tash Ismet Peja e plot tjerë, kam bu dasma, me atmosferë shumë mirë, pikrish me kongë popullore, nuk ka pas nevoj me këndu muzikë të lava. Muzikë të lava me inkuadru. Nuk është muzikë e jona, nuk kom kundër asaj, po nuk është muzikë e jona, ajo është muzikë e dikuj tjetër, dhe unë për maja standart dhe gjitha ta që më ftojnë më në për dasma, befasohen se si buën dasmat e mija. A i kënonë gjithë buën kong të njita, apo zgjithë ndryshe, ndryshe për se cilë ndorësë? Kënë pysin cila kong i kënonë, i thëmë zdi. Pse zdi se varët edhe prej zonave. Në zona prej zonës e ka ritmin pakës ma, për shembul, pjesa e Deçanit e ka pak ma ndryshe në krasime Ferizajnë, për marë një shembul të vogël, ose e tash, më varët edhe prej dasmorve, qëfar valtari kemi dasmort, se ki ritme për shumë dasmort që i valzojnë shumë bukur, po ki ritme që nuk mujnë mi valzu, dojnë një ritëm tjetër, edhe une nuk e di se cili qelës e hapë cilën derë. Dasma do të mu kontrolu disponimin njerëzve. Diçka mund mos me dhezë në atë moment, do shme nxerë një qelë tjetër. Që kjo qelës nuk bënë, do shme qelësin tjetër. Dhe më thonë, esenca është me mriti atmosferën, mos me ullë mësaferët, me valzu, mu knaqë dhe me metë në kujtesën e tyre, si një natë e paharuar. E ato dheri sot, faliminderit Zotit që po më do këtë përja rritë paktën prej komenteve, se zbesoj që ka nevoj me mrejtë, ma zdasë, më zdasmotë, se më do këtë i logikë shme a i Zotit dasë me marë me mrejtë. Ola ke mirë se mund me më thonë të rruqë, s'ke kërka, u këtanë. Mirë, po unë po mundona mi adhonë hakun, edhe mundona njëmës me bo gjdo nastë, gjdo dasëm me bo si kurse me qenë e para në karierën time. Përshkak se për qiftin është nata para, jo. Martesa, për shembol, është një natë e shejtë. Ta shumë nuk mujë sonte me këndu të ti, për shembol, shumë mire, nesër me thonë, vëllau, lodha, këti na pja e pi hakun pak ma pak, nuk bën ashtu. Duhet se cilën natë me adhon 100% hakun, që ata dasmor me mri atë efektin. Unë në mundon ashtu me qenë. Por është e lodhshme, apo jo? Sepse zgjohet me urtë të tëra dhe është këgja e lodhshme. O shumë, shumë e lodhshme, po na punë e kemi, kemi zgjedhë. Nuk ka punë të letë, po knatësia është e papame. Gjdo hënatë kur hynë qiftët. Do të knohë që është, po... Shumë, unë e valzoj me dasmorin, valzoj prej minutit parë. Kur ja nisim dasmës, unë e valzoj me ta, paralelisht duke këndu. Do me thonë, unë e valzoj me qiftin, knashna, valzoj me zotën e dasmës, me krejt nuk nalna. Edhe momenti masë shumë të që kam pëqenë që më emocionon është momenti kur hynë qifti. Në gjithë dasë më emocionon, më doko si më martuta. Nuk e di pse, po kom emocionet në mbaja. Kush ka këndu në doarsëm të one, Niki? Po, në doarsëm teme, kanë këndu një 6, 7, 8 këngëtarë në 7. Po, krejt kolegë, ta po. Po, krejt kolegë, do vëthonë, do ishin, une po du, une po du me këndu. Mirë po, une kam përzjedhë Artan Bakin, kur e martu. Artani mund pëlqen si këngëtari muzikës popullore, ja zakoni shumë, din shumë kongë dhe jo mirë njës i cili, do më dhëmë, kërë këmë thirë në telefon, Artan ka thonë, une aty jo me dhe mos folë, mos gabo me folë për kur gjo me mu. Këmë thonë, po jo, për diskutojmë, mos gabo më ka thonë me diskutu edhe kur, do më dhëmë, për jetësisht, ja di për ndërë, se ka ardë, më ka zbukuru natën edhe falenderoj për këtu që ka kënu të une. A këndon disa netra, më shumë nëse son të kjidoar, se ma mundësh edhe nesër mbrama, po të nevojit të pa.